25 punime në grafik ishte sjellë për ardarsin dursak piktori I njohur Abaz Hado në ekspozitën e tij më të fundit që u hap pas ditën e sejntës në Durrës. Piktori me origjinë nga Çamëria kishte pasqyruar në të gjitha punimet e ekspozuara realitetin historik dhe momente tragjike të popullsisë së martirizuar Çame. Ashtu siç u shpreh dhe gjatë fjalës së tij, Hado mundohet që nëpërmjet artit të hedhë dritë mbi genocidin e pashembull të bërë mbi popullsinë Çame, që e përzun me forcë nga prona stërgjyshore. Unë kam shprehur vujtjen time, atë çka unë kam marrë nga kujtesa e prindërve mi, e gjyshes time, tregimet e saj, një pjesë historisë të popullsisë Çame, dhe një pjesë të bukur të atyre krajinave për të kuptuar ne të gjithë bashkë që sa gjëra të bukura ka patur ajo krajinë dhe pse ajo krajinë është mbajtur me forcë mbajtur nga ne jemi këtu, ne do luftojmë dhe me piktura dhe me politikë dhe me çështje dhe me punë juridike, do të kryejmë këto gjëra sepse ne jemi bi të atyre njerëzve që kanë vujtur. Ekspozita e Hados është një ndërthurje teknikash dhe formash të antrenuara të grafikës, vizatimit dhe ngjyrës. Linja grafike është ndërvjedhë dhe lakonizmi I ngjyrave gërshetohen me imazhet dhe momentet e ndryshme që pasqyrojnë disa ngjarje reale që transmetojnë ndjesi emocionale. Grafika e Hados është një dritare origjinale për të njohur me brengën dhe metamorfozën dramatike të sistemit të vlerave shpirtërore të njerëzve. Pas prezantimit në Tiranë dhe Fier, ekspozita do të qëndrojë e hapur në qytetin bregdetar për një javë rresht.